Aktivitetin human, siç është durimi i gjakut, organizata humanitare Ali Munishi nga fshati Bogovinë tani më e ka kthyer në një traditë. Këtë vit qytetarët e Bogovinës në bashkëpunim me organizatën Ali Munishi dhe Spitalin Klinik të Tetovës për të tretën herë radhazi organizojnë aksion humanitar për dhurimin e gjakut. Ky është aksioni i tretë radhazi për dhurimin e gjakut këtu në fshatin Bogovinë, ku nga viti në vit numri i dhuruesve në këtë fshat shënon rritje të vazhdueshme. Ku vitin e dytë ne si organizatë me iniciativën tonë për dhurimin e gjakut, thyem edhe rekordin në rajonin e Pollokut për nga numri i dhuruesve të gjakut, deklaroi Jusuf Hajredini, kryetari i organizatës Ali Munishi. Organizata humanitare Ali Munishi ka marrë aksionin e tretë radhazi në fshatin Bogovinë. Siç e shihni këtu, numri i dhuruesve po rritet vite me vite. Në vitin e parë kishim një numër më të vogël, vitin e dytë thyem edhe rekordin që ishte në rajonin e Pollokut. Tani më edhe këtë vit e shohim që ka sukses dhe njerëzit po shtohen ditë pas ditës edhe më shumë. Ne unë jam i kënaqur me këtë organizim dhe shpresojmë që ky organizim të jetë tradicional në trevat tona dhe në fshatin tonë dhe besoj që do vazhdojë kjo traditë edhe në vitet e mbarjeshme. Shërbimi i transfuziologjisë në bashkëpunim me Kryqin e Kuq dhe qytetarët e Bogovinës, konkretisht me disa aktivistë kolegë tonë, organizuam një aksion vullnetar për dhurimin e gjakut këtu në fshatin Bogovinë. Ky gjak, të cilin e dhurojnë qytetarët e Bogovinës, do të shërbejë për nevojat e pacientëve që gjenden në Spitalin Klinik të Tetovës, deklaroi Samet Ademi, mjek. Prej mëngjesit, numri i dhuruesve është duke shumë i mirë, ashtu që ne plotësisht jemi të kënaqur nga ky aksion deri tani. Gjaku që do të mirret këtu normalisht para do të kontrollohet dhe do të shërbejë për nevojat e pacientëve që gjenden në Spitalin e Tetovës. A në spital dihet ka njerës që kanë nevoj për gjak, 7 zanë ka, normalisht ka fmi, plejt që marrin gjak, ka aksidentet e lojeve të ndryshme, ku normalisht vizuat gjaku. Ashtu që ne jemi shumë falenderoz të gjithë pjesë marzve që japin kontribut në këtë aksion vullnetar për dhurim të gjakut. Ndryshe, dhurimi i gjakut është një akt solidariteti, një akt human që shpëton jetën e njerëzve në nevoj. Ajo është dhurata më e çmuar që njeriu mund t'i bëjë njeriu, pasi që me dhurimin e gjakut ne mund të shpëtojmë jetën e dikujt, për arsye se gjaku është ilaçi i pazvendësueshëm, ku për çdo ditë është i nevojshëm për të shpëtuar jetë njerëzish.